Ciao, bom dia. Posso dar? Lucas nuk e ka marrë asnjëri. Po deti dalin në njëri dhe ata denoncojnë që e ka marrë. Të gjithë punëtorët janë në gjendje të mjerueshme. Nuk e dim se në gjendje edhe çfarë do bëhet në të ardhme, po me sa shikojmë nuk ka të ardhme fare. Dhe në shprehni sot shqetësimin e kryeministrit? Po patjetër kryeministri i di gjitha këto. Kryeministri i di që vjerëja i di, e di gjendje. Ka ndarë një majt ai thotë Gërgoni. Gërgo, s'ka grumbullime. Ka shau kështu ti gjezës. Ja vojm pa kafshin e gojës. Tha pa ka kimi lekshën, ku e ka? Zotëria. Tha pa llugu, ku e ka? Sa i rrin në shtëpi. Ai ota lutem shumë. Largo, lutem shumë. Iga tani. Vazhdo. Largo. Iga ni. Po ndredi. E bazesh, ku e ka zonja Balluku? Ke tha na ftar do ma ka kimi lekshën. Vurdo, ku e ka? Zonja Balluku, ku e ka? Se ma shtrop, se gjen. Se gjen marrë komë? Po se gjen marrë. Vurdo. Ky kryeministër, që thotë do t'i mirë pagat e luftës, ku e ka? Se e bashkëron popullit. Në vëtarë, në ka nëmë pri për zotin. Ndyrë të ujë, të ajë, do. E që t'i pakuhe? Dhe shesëm qaketën. Të eqim qaketën, më falë. Të eqim qaketën, shesëm. Dalim këshu. Më falë për shmeri, lakuriq. S'kemi, me që t'i pakuhe? Zotëri, ju lutem këshu. I bëjmë thirrje kryeministrit. Të dhe i dorë mbi në vëtarë. Ose për ndryshe, do vazhdojmë grevë orije. Ju keni ardhë nga bavë që sotë? Unë nga bavë që keni ardhë. Nuk lejohen grumbullime.
Nuk e ka marrë asnjëri. Po deri dalin në njëri dhe ata denoncojnë që e ka marrë. Të gjithë punëtorët janë në gjendje të mjerueshme. Nuk e dim se në gjendje edhe çfarë do bëhet në të ardhme, po me sa shikojmë nuk ka të ardhme fare. Dhe shprehni sot shqetësim me kryeministrin? Po patjetër kryeministri di gjitha këto. Kryeministri di që veria i di, e di gjendje. Një maj ta i thot dërguni. Largo, s'ka grumbullime. Ja shoh këtu ti gjezës. Ja vojm pa kafshin e gojës. Tha pa kafshin e lekshën, ku e ka? Zotëria. Tha pa llogu, ku e ka? Ai sa i rrin në shtëpi. Ai o ta lutem shumë, i largo ta lutem shumë. Iko tani. Largo. Iko tani. Po ndredi. E bazesh, ku e ka zonja Balluku? Që ka naftar do marr kafshin e lekshën. Vurdo, ku e ka? Zonja Balluku, ku e ka? Pse ma shtrop, pse gjen? Se gjen marr akoma? Po se gjen marr. Vurdo. Ky kryeministër, që thotë do t'i miri pagat e luftës, ku e ka? Që e bashkëtorën popuj? Në avtar, në kalan, pri për zotin, në dyrë të ujë, të ajë, do, e që t'i pakuhe? Dhe shesëm gjaketën, heqim gjaketën, falë, heqim gjaketën, shesëm, dalim që, më falë për shprejnë, lakuriq, s'kemi, me që t'i pakuhe, zotëri, ju lutem që, i bëjmë thirje kryeministrit, të dhej dorë mbi në avtar, ose për ndryshe, do vazhdojmë grevë urije. Ju keni ardhur nga Ballshi sot? Unë nga Ballshi keni ardhur. Po, koncentrohemi me vazhdimin e vitit të